Tani, a ti je profesor për një punë. Po me i nama ka sikur jo i ka të fotografi tjera, i ka këtu. E biu si marrë Kuçani. Do të thotë Mi thënë ne, kësha ditë të zë, s'ki asë. A fillojmë? O bes, a fillojmë? Se mos kanë ardhur në Protokoll. Po ba. Në mbledhje, me pas menin këtu. Një minutë, një minutë. Se palja kryesori këtu. Se regjistron. A do me folë kush? Hajde. Përshëndes gjithë dashamirësit e sportit shkodran, mi gjitha nënkryetari që merr pjesë në këtë eveniment të datëlindjes Paulin Pal Markut, që bën 75 vjetorin, i urej shëndet në familje, në shoqni, kudo që të jeni. Urime, urime gjithëve pjesëmarrësve këtu që jeni, tanë dashamirët e sportit shkodran, edhe të zonës veriut, edhe të jugut. Por, Pal Marku u bofsh edhe i qind tjera Pal. Urime, për 75 vjetorin, kryetar faleminderit prej jush, që keni marrë pjesë në këtë datëlindje Pal Markut, që është në sportistat e mirë, ju me të thënë drejtën. Të nderuar pjesëmarrës, faleminderit për ftesën për organizimin e kësaj ceremonie domethënëse për 75 vjetorin e ditëlindjes të mundësit të shquar Vllaznisë, trajnerit dhe arbitrit të nderuar Pal Marku. Të nderuar të ftuar, nënkryetari i bashkisë, drejtori i sporteve dhe gjithë miqtë që kanë ardhur këtu. Shkodra është vendi i traditave patriotike, kulturore, sportive dhe shoqërore. Nga ekipi i Vllaznisë kanë dalë shumë mundës të shquar, kampion kombëtar, ndërkombëtar e deri kampion bote. Me këtë rast, kujtojmë mundësit e shquar shkodran, kampion të Vllaznisë që nuk janë më, mundësit kampion aktual, veteranët e shquar që janë prezent dhe të gjithë shokët e tjerë, si dhe mundësit aktual të Vllaznisë që po ringrihet duke marrë vendin nderi. Sot është festa e ditëlindjes së Pal Markut dhe në emër të Shoqatës Kombëtare të Mundjes Shqiptare dhe presidentit Muhamet Malo, i urojmë Palit gëzuar ditëlindjen, jetë të gjatë dhe faleminderit për ftesën. Ju uroj të gjithë pranishmit të kenë shëndet dhe gëzime në familjet tuaja. Respekte dhe suksese degës së Shoqatës së Mundjes të Shkodrës dhe drejtuesve të saj. Shoqata Kombëtare e Mundjes Shqiptare vendosi të nderojë Pal Markun me titullin e lartë të meritës sportive Nderi i Mundjes Shqiptare. Me motivacionin Jo, jo, edhe atë. Motivacioni është Zotit Pal Marku, Shoqata Kombëtare e Mundjes Shqiptare, medalje e meritës sportive, nderi i mundjes shqiptare. Me motivacionin, mundës i shquar ndër më të mirët e peshës tij, Fitues i disa vendeve të nderit, trajner dhe arbitër kombëtar dhe ndërkombëtar. Ka kontribuar në rezultatet e ekipit Vllaznia Shkodër dhe përfaqësuar me dinjitet mundjen shkodrane. Presidenti Glen Mano, data dje, se dje e ke pas ditëlindjen. Tashi do ta do ta ndaj këtë meda, këtë medalje nënkryetari i bashkisë për ty. I vetë se kam medaljen, okej, jo, jo, patjetër, si, si, kurse medaljen, vazhdo. Vetëm ndarjen, besë. Zuar, Po, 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 jo, jo, jo. Kurse medaljen përkatëse do ta shpërndaj Bes Rama, një ndër mundësat e shquar të Shkodrës, po edhe një ndër aktivistët dhe mbështetësit më të mëdhenj të gjithë shoqatës, të gjithë shoqatës sportive, shoqatës kombëtare dhe shoqatës Vllaznia. Po do dorëzoja Bes. E gëzosh, e gëzosh. Tani Pal Marku e ke llafin. Atëherë kënaqësi e veçantë që si bashki jemi prezent sot në ditëlindjen e Palit. Pal në emër të kryetarit të bashkisë gëzuar 75 vjetorin dhe për ne je një aset, jo vetëm si ish sportist, trajner dhe arbitër i njohur në sportin e mundjes, po edhe si një qytetar i mrekullueshëm. Unë kam pas fatin që Palin ta njoh edhe si familje ndër vite, është mik i babs, kështu që edhe në emër të babs të uroj gëzuar ditëlindjen, në emër të bashkisë gëzuar ditëlindjen edhe gjithë miqve, është kënaqësi e madhe që të jemi mes ish sportistëve, ish kampionëve, Gjithë me emër të dallum edhe me spikatje të madhe në sportin e mundjes dhe të uroj shnet mbarësi dhe jetë gjatë kurdo. Gëzuar. A të jap pak edhe certifikatën e mirënjohjes. Në emër të kryetarit të bashkisë, po të jap këtë certifikatë mirënjohjet për kontributin e madh në sportin e mundjes. Bravo. E gëzosh edhe jetë. Prit, prit, prit. Vetëm një sekondë. Shokë, mirë se keni ardhë. Faleminderit prej jush që keni ardhë, keni lanë punët tuja. Ju jam shumë mirënjohës. Se këtë ditë po ma bani edhe ma të gëzushme me prezencën tuj. E ishalla në gëzime edhe të ju mbledhshim gjithmonë. Se, se nuk është sot ne ato. Një fjalën Dilaverit, për meritat që Pali ka, gjinan se kanë qytetar nerit. Dale, dale, dale.